Të dashur televizionistë të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, fillojmë sot ciklin ton humoristik Skandal. Është një satirë politiko-humoristike. Fillojmë sot me emisionin ton të parë. Ah, këta këshilltarët sa të pangopur janë. Njëherë bishti rëndonte më shumë se Shqepari. Po ndodhte kështu në qeverinë Rama, ku shpesh këshilltarët, Shqeparët, janë, po çfarë Shqepari është pale, jo bishta. Këshilltarët janë të rëndësishëm për ministrin, pasa ata i ofrojnë ekspertizën, këshillën nevojshme për të ndihmuar në detyrat e përditshme, edhe në zbatimin e politikave të mëdha qeverisëse. Roli i tyre ndikohet nga vizioni i ministrit dhe prioritetet politike të qeverisë. E në kohën kur kryeministri ynë i nderuar ndron qeverinë si sultani haremin, roli i tyre është vështirë të kuptohet dhe roli i këtyre të dy punësuarve në qeverinë Rama bëhet shumë më i komplikuar. Pas aferës së McGonagall, afera Josifi Josefi është skandali më tronditës që përfshin Shqipërinë në vorbullën e kriminalitetit ndërkombëtar, o me DNA-n e shtetit shqiptar dhe të drejtësisë së re shqiptare. Kësa herë, të fundit për një skandal për masave të tjela i shtojnë edhe më shumë dyshimet tek sinqeriteti i spakut kur bëhet fjala për hetimet e persona të një rrethi të afërm të ngushtë me Edirama. Personazhi në fjalë, Amand Josifi, ka qenë këshilltar në kabinetin e ministres Olta Gjaçka, dhe ashtu si Dorian Duçka, i skandalit McGonagall, ka qenë këshilltar në qeverinë Rama dhe parabi, si pas New York Post, gazetës e madhe amerikane, emri Duçkës del edhe në laptopin famkeq të Hunter Biden, ku që detërisht pak insiston të mos hetoj Duçkën edhe të tjerët. Kur ky personi mjafti kërkuar që ka dhe emrin dashnor apo amante, Josifi, ka dhe një karakteristik suplementare. A i ka qenë ortak në biznes me Olsi Ramën, vëllain në kryeministri. Kjo është e vërtetuar. Të dy, Amand Josifi dhe Olsi Rama kishe një bashkëpunësi firmën shqiptare të telekomunikacionit Pegasus Communication Shepka. Dhe në vitin 2017, se shlidhje ka Olsi me telekomunikacionin, dhe vështirë të kuptohet. Ti këtë ecur apo ngecur biznesi, asë njëri se di. Po karriera e Amand Josifit do të merrte më pas një kthes tjetër, që do na kthejë edhe në një ekuivalent të famshmit Madoff, me fitime kriminale që edhe për vetë Madoffin do të ishin mjaft të mëdha, do t'ja kishte pasur zili, pasi janë gati 2.5 miliard euro. Çfarë veve mo? 2.5 miliard euro të grabitura me mashtrime që e bëjnë sot Amand Josifin të ekstradohet nga Dubai, nga parajsa e Dubajit në Spanjë. Pse? Pra gjykoni vetë si një i dy punësuar në Ministrinë e Mbrojtjes, fitoi 2.5 miliard dollar me mashtrime dhe ishte në mbrojtjen e Ministrisë së Mbrojtjes. A ka më të mbrojtur se kaq? Artikulli shokues i rrjetit investigativ ndërkombëtar mbi pasivitetin e Shqipërisë në dosjen Josifi, me origjinën e plasjes së skandalit, është i famshëm i rrjet investigativ ndërkombëtar OCCPR, të njëjtët gazetar që bën të plasta dhe skandali e Panama Papers. Janë të njëjtët që do i qepen në vitin 2020 Amand Josifit dhe grupit kriminal ndërkombëtar ku ai bën pjesë me emrin Milton Group. Investigimet thelbësore fusin në lojë dhe shtypin spanjoll gazetën kryesore El País, pasi Spanja është i vetmi vendi më i prekur nga skemat e mashtrimit me farmasa alucinante. Hola, alucinante. Jo stoj amante. Lajmet bën ditur se shqiptari me emrin Amand Josifi është arrestuar në Dubai pikërisht me kërkesë të Spanjës. U desh të cënoheshin interesat e shtetave spanjoll, do më thënë evropian, që Dubai, vendi miku i kryeministit Edi Rama, t'ja lëvroi Spanjës shqiptarin që Dubai duhet ta kishte lëvruar më kohë. Ati pra, spakut apo skapit?
Po si mund ta dorëzonte Dubai Amant Josifin Shqipërisë, vendi që po i fal Emirateve të Bashkuara Arabe portin e Tursit, e për më tepër kur Shqipëria as urdhër arresti ndërkombëtar nuk ka nxjerr në adresë të autoriteteve në Dubai. A mund të ketë lidhje kjo mbyllje sy shqiptare, ha? Me fakti që Amant Josifi ka qenë ortak me vëllain e kryeministrit dhe këshilltarën me qeverinë e tij, pikërisht në shërbim të ministres Olta Gjaçka, kur kjo ishte në kryet Ministrisë së Mbrojtjes. Ne, si gazetarë, një pyetje bëjmë. Të vërtetat, nuk e kemi detyrë të nxjerrim, i kanë ata, drejtësia. Po ishte kjo që shokoi më shumë gazetarët e huaj, po ju gjykoni vetë. Unë kam opinionin tim, dhe nuk dua të ndikoj tek ata që duan qeverinë Rama, dhe shfaqsohen duke thënë se të gjithë vjedhin nga pak. Ato mund të jetë vërtet. Gjykoni, 2.5 miliard dollar. Kjo jetë dyfisht e një përfaqësuesi në qeverinë shqiptare, i lidhur njëkohësisht me krimin e organizuar ndërkombëtar. Për çfarë akuzohet konkretisht Amante Josifi, ndërkohë që paguhej nga taksa paguesit shqiptare, i mbante në këmbë një mega piramidë financiare ndërkombëtare, mega, mega, ku është vefa? Një rrjet call centrash me emrin Milton Group, i shtrirë nga Ukraina në Gjorgji, duke përfshirë edhe Shqipërinë tonë, me 15 call centra të rrjetit 6 për e tyre ndodheshin në Shqipëri, si kur shqiptarët të gjithë të din të flasin spanjisht. Ola! Nga 5 të arrestuarit të operacionit Eurojust, para disa kohës që shpartaloi këtë piramidë financiare, botërore ushtë të shtrirë në 10 vende 4, u arrestuan këtu këne. Vendyn, bante peshë gresore. Por mungonte si gjithmonë koka e Shqeparit, Amant Josifi, që fshihen në Dubai, ndërkohë që Dubai, për ironitë fatit, ose si kompensim, që të mos ta dorëzonte, bënte marrëveshje me qeverinë shqiptare që t'i dhuroi portin e Tursit. Grupi kriminal ndërkombëtar, ku në rolet kryesore luante shqiptari Josifi, arriti që në 3 vjet ekzistencë të fitonte, pra mbi 2 miliard dollar me metoda komerciale shitje në telefon, për produkte financiare në kriptomoneda. Viktima e Amant Josifit, që punsonte 500 të rinj shqiptar e të reja, që mashtronin në telefon, ishin bi 200.000 qytetar të thjesht të BE-s nga Spanja, Italia, Gjermania të etur për kriptomoneda. Viktima shpesh në moshë të thyër, u premtoheshin fitime super të shpejta, super të majme. Kjo aferë ka që rëndë, ka që shëmtuar, ka që barbare dhe ka që papranushme. Për Evropën e civilizuar vurin lëvizje jo vetëm shërbimet spanjole për të mbrojtur qytetarët e saj, por edhe shërbimet evropiane. Edhe gazetarët. Në fjalë vendosën të shtrinin investigimet në Shqipëri dhe aty ato do zbulonin një heshtje të pasakonshme nga policia shqiptare dhe nga SPAKU. Më 15 dhjetor 2022 rjet investigativ hodhin në internet shkrimin me titull "Kërkohet një ish zyrtar shqiptar me lidhje me mashtrimin me call center. Kërkohet Amanti." Gazetarët e rjetit investigativ vendosën të shpalosin aty gjithçka që i kishte shokuar me mungesën e kooperimit nga autoritetet shqiptare që i shmangin pyetjet e tyre. Artikulli let kuptoj se Amant Josifi gëzonte një mbrojtje nga i lartë. Kërkohet pra një këshilltar që barë për balë këshilltarë sa meta që është gjëfare 2.5 miliard dolar në crypto coins. Po çfarë këshille i ka dhënë ai ministër së mbrojtjes, së pa, sa po shkarkuar, a dihet? Po, ja shkrimi i plotë i rrjetit investigativ ndërkombëtar OCCRP. Spanja ka lëshuar një udhër aresti për një zyrtar të lartë qeveritar në Shqipëri, i ekspozuar nga rrjeti ynë i gazetarëve investigativ, si pronarin qendër telefonike që dyshohet se mashtronte viktimat në mbar botën duke i drejtuar në investime të rreme. Amant Josifi, një ish këshilltar i Ministrisë së Mbrojtjes së Shqipërisë, me lidhje të ngushtë biznesi me vëllain e kryeministrit Edi Rama, akuzohet për mashtrim
dhe antarësim në një organizat kriminale si pas burimeve pran hetimit të policisë në Spanjë. Pra nuk janë, tash e theme, shqiptarë, janë spanjolë, tash e theme, apo fakte. Nuk dihet vendodhja e Josifit, Josifit cili ka mohuar të shkuar nëse qendra e tij kishte lidhje me ndonjë mashtrim u largua nga puna e tij në qeverinë shqiptare më njëherë, pasi u publikua historia e tij e mashtrimit nga rrjeti ynë investigativ OCCRP. Nëna Mant Josifit, pranvera Strakosha, madje ka një pozitë spikatur në qeveri si kryesuese një organi që mbikëqyr shërbimin civil shqiptar. Dhe ajo s'mund të arrijë në telefon. Në një seri të koordinuar bastisjesh në gjithë Evropën, në data 8-9 të vitit 2022, policia nga shumë vende, duke përfshirë Gjermaninë, Spanjën, ku jetonin shumë viktima, arrestuan të paktën 4 persona dhe mbyllën 15 qendra telefonike në Shqipëri, Bullgari, Gjorgji, Maqedoninë e Veriut dhe Ukrainë. Dy nga partnerët e biznesit Josifit në Shqipëri, Bernardo Saraçaj dhe Erindi Pasqylli, u arrestuan dhe do të ekstradohen në Spanjë. Më 10 nëntor, policia shqiptare dhe prokurorët e krimit të organizuar bajtën një konferencë për shtyp, duke shpallur suksesin e operacionit, por nuk e përmendën emrin Armand Josifit. Pse? Prokurorët shqiptar konfirmuan se Shqipëria nuk i lëshuar në një urdhër aresti, por shtuan përderisa një shtetas shqiptar kërkohet ndërkombëtarisht nga autoritetet e të huaj, person kërkohet patjetër në Shqipëri. Policia shqiptare nuk i përgjigj pyetjeve se po çfarë po bëhet fjalë për gjurmimin e këtij amantit. Ndërkohë Sali Berisha, si opozita i cili është lideri kryesor i opozitës, bëri thirrje për një hetim nëse qendrat e thirrjeve të Josifit ishin mbrojtur nga kryeministri dhe vëllai i tij Olci, i cili më parë ishte bashkëpronar në filme telemarketingu me Josifin. Ky Berisha nga i gjenë këto fakte. Disa thoni sa jonë, disa po, ka burime. Rjeti i mashtrimit të qendrave të thirrjeve është një grafitje monstruoze qytetarëve europianë në Gjermani, në Spanjë, ta Berisha gjatë një konference për shtyp, duke përsëritur El Paisin. A ditë më vonë, kryeministri Rama mohoi çdo lidhje me Josifin, edhe pse nuk e përmendi me emër dhe këmbgulis se qeveria nuk po e mbronte nga ndjekja penale. Sa i përket personit për cilin po flasim, por emrin s'po ja themi, nëse shteti do ta kishte mbrojtur, ai nuk do kërkohej sot, u tha ai gazetarëve. Por sa i përket emrit vëllait tim, i cili është përmendur në lidhje me këtë rast, kjo është pjesë e një thashë them naje në gropozën ton politike, nga Dubai në Spanjë pa kaluar në Shqipëria, në gropozën do thotë Rama për ta zvogëluar për masat e skandalit dhe thashe themnaje e të përtas madhuar. Gjithë vjedhin nga pak, thot komshiu im socialist, 25 miliard dolar, e mos e Evropës ja morën, as kush nuk po ka akuzon Olcin se fitoja po firoj nga kjo shumë. Por në fakt, se ka qenë ortak me amantin, këtë nuk ka lafalogjia, po elokuencë, alarama që ta shfajsoj. Dhe tu si spakut, u thot shqiptare se pret nga qeveria Rama që të bëj presion, bi Dubajnë që kë vënd të dorëzoj personat që rezultojnë të lidhur me qeverinë e Ramës apo të afërm të Ramës. Sa gjatë do të kishin pritur, po të mos kishin ndërryr vetë Spanja që të bëhet drejtësi. A do tjetë në njerë eficiente, spaku apo skapi, si që tonë ca, e vetëm pasi gjithë peshë të mlej të kape në Shqipëri janë frut i këmgulljes së shërbimeve të huaj. E në pyetjen e fundit, ka dieni ndosha kundodhe ta metaj, apo preqja të të kja gjej qeveria Rama. E gjera tjerë, gjera tjerë. Hola, hasta la vista, amante!